Mbesa thatë që ka ardhur tek ju dhe ka ndënjë tek ju. Po. Kur ka ardhur Mbesa? Çfarë ore? Rreth çfarë ore? Mos i kuptoj, po futja edhe ti në teatër. Në 3:40, 3:40. Nuk e di me saktësi. 3:44. Sa gjon Mbesa apo jo në kartë herë të tjera? Kështu ajo. Po. Më ke qumësh më tha mua? Kam i thashu. Edhe të vitë los me Mariana në ri, thashu, los një qikë. Po. Pastaj i ku Mbesa, e mora unë këtë, i mora qumëshin, i dhash dhe një qipukë dhe njësa për në shpi. Po. Bajit e ndera këtë dam. Po. Si ishte, trokit, e mora prapë shpiu, një kaq ishte. Po. E qëfar me ndua, thatë që... Po, jo është në punë, thashu, do vita mare jëma, kaq. Nuk erdi? Jo. Qëfar me ndua, thatë ndoshta dhe mërë të nesë? Në njësë, do vite ta mërë të ti ikte. U, në vajti mëndjene. Asë në mëgjes nuk erdi. Pastaj u bëm këto mohabetet. Po interesova vajta te puna e saj, mos ishte te puna. Si, gjithëm, na vajti më dhe përkeqë, më të rrë. Njoftove policin? Po. Ju e morët policin? Po,